ky ishte një premtim, në bazë të premtimi për mua nuk duhet ta jepte dorëheqjen, se me zgjedhjet është bërë kërdia, por lën këtë më një, nuk kam asnjë qëllim që të mbroj Ilirmetën, mua sot tre njerëz, Ilirmeta, Lulzim Basha, Monika Kryemadhi, duhet të ishin të dorëhequr. Pse? Jo se kam bërë një krim, por sepse I premtuan shqiptarëve që do e mbronin votën e tyre. Nuk e arritën. Nuk kanë një faj. Por njeriu mund t'iki nga detyra e ti, nga zyra ti dhe pa pasur një faj. Në këtë kuptim, pse është e rëndësishme që Ilir Meta, Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi duhet t'ikin? Sepse në këtë vënd, ku tashmë është instaluar autokracia, ka vetëm një shpresë për sfidimin e autokracisë, vetëm duke krijuar një antimodel autokrat. Në qoftë se ne Edi Ramës I vëmë përballë, njerëz që sa herë dështojnë nuk lëshojnë karriget e tyre, I kemi dhënë Edi Ramës ju fistikimin më të mirë për të na vjedhur pafundësisht dhe për mos e lëshuar karrigen e vet. Edhe kur nuk ka faj, dikush duhet largohet, në qoftë se nuk e realizon... A cili është ky antimodel? Antimodeli është Ilir Meta, lëshon presidencën, sepse ka bërë një luft, doli dhe nga kostumi presidentit, për të përballur me Rama. Me mjetet pa barabarta e humbi këtë luft dhe këtë bretej. Kaq mjafton në politikën nuk ka as njerëz të përjetëshëm, as mundësi royaliste që trashigohet karigja brez pas brezi, pashimeme shumë bukur sot për shembull, që Lulzim Basha në vitin 2050 do krijonte thirrjen zahoik. Po. A kupton? Ne besoj e keni parë. Ka shumë e shumë tjera. Nuk mund sfidohet Edi Rama me njerëz që sillen njësoj si Edi Rama, pa lëshuar karrierën. Dhe presidenti nuk u soll si president, ha? Pa, doli nga roli i tij. Po pra, se ishte në betejë, kundër regjimit. Dështoj në betejën kundër regjimit. Le ta bëj njëri tjetër. Nuk është e thënë që vetëm këta të tre janë njerëzit që domosdoshmërisht duhet kundërshtojnë Edi Ramën në këtë vend. Në këtë vend, në optikën time, ka një shumicë më të madhe që kalon PD-n, LSI-n e presidencën bashkë që janë të mërzitur nga Edi Ramën. Dhe këta tre njerëz nuk e përfaqësojnë më këtë shumicë. Në këtë kuptim, unë jam për këtë zgjidhje dhe për këtë model dhe prandaj, jo se Ilir Meta duhet mbaj fjalën, por edhe mos e kishte thënë atë deklarat, Ilir Meta prapë sot duhet jepte dorëheqje. Baton? Është vështirë të jesh në lëkurën e presidentit sot, për shumë arsye. Unë nuk du që ti them se çfarë duhet bëj, por deklaratët që ka dhënë e obligojnë atë. Nuk e obligojmë për faktin se ka thënë vetëm se nëse Edi Rama I merë 71 mandate unë do jap dorëheqje nga presidenti, ai do të shkoj për faktin ose do jap dorëheqje për faktin se e ka dalë jashtë kostumit presidentit dhe është përzier direkt në zgjedhje. Dhe për faktin që është përzier direkt në zgjedhje, ai më nuk ka besimin në presidencë. E para punës, ai nuk ka legitimitet që në një mënyrë apo tjetër të dekretoj asnjë ministër. Nuk ka legitimitet as të mos I dekretoj. Të gjitha gjërat që I ban tashë tutje, pasi dolin nga kostumi I presidentit, janë me vlerën zero. Dhe nuk them që ai mos të rri edhe një vjet, le të rrinë aty, por vazhdon të poshtnohet ndërtesa dhe institucioni presidentit. Prandaj për hir të saj, që mos tjetë vetëm një qytetar I thjesht në karrikën e presidentit, është mirë që të shkojë.